Sie kenne ich auch. Meinst du, ich hätte einen anzogen? Ja. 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 Hast du das schon? Das Tigre. No. Also. Strieu dann. Na, jetzt schaffe ich mich, ich da übt. Сики шпля? По ти флет дот мата? Не че то не. Још го ја јоте то ме се, на? Шпи за лерта, по шпи за пошт, таки жа парни. Пошт. Шпошт. Ту жжуа, а? Придаши кој па... Па вит ми да дема, бур. Ти нук ти којто ве се он до ти лет директ, придаши кој не че кој ен та, да. Po lartë nuk hapin që gojën. Se shofë do të lartë. Mirë. Ha, të zinë që gjuhën sa e kje? Ti vëtë. I që mundur. Jo, jo, po të mam, të mam. Se të gojën po shtë apash. Cire pak, që ta kuptoj, qëfar, ta kuptoj nga dalin ato fjallë. Komplet grob. Komplet grob. Oh, zoti ma. Se ti fjetën qikëtë një, i e rehat, apo jo? A i e rehat? Po, a i e rehat? Shumë rehat. Flita shi. Si e rehat? Pff, se di e. Nuk e di e me lodur shumë. Se di e? Roja. Po shi. Do ma bëj e kështo. Kur? Të një. Se? Se po më? Pse po më ndonë? Se pa më e kështo. Rik njerë. Rrim mirë, rrita një të flimë që këshu, mëse unë s'kam fjetur shumë. Së duhe një. Meriton kujtis mikrofonin. E qarë një riu paska qonë. Qarë një riu paska qonë. Sone. Qarë një riu paska qonë. Ej, po si... Ej, po si po këtë në shumë rrëmë. Uaa, sa rrëmë. Po si po në shumë veç po këtë në gong, gong. Kështë të këni marrë me ndjecët të më bërdovë. E di se si ishe ti. Unë së më verdi kishtë të prekja. Kështë të që e këmë, po këni marrë me ndjecët. Së më verja do të frimë. Ej, kështë të që. Jo, jo. Në plasë, se shë. Unë kam që në kishtë fledot atja. Qështë të dhe të kanë? Nuk fledot atja të betonë. Se? Sletot farë. Fleqëta. Jo, sletot. Se? Pësh, nuk fledot. Pëse që në mëllot? Po se nuk fledot. Ka ajo të pëmbaron, të dishë. Kur? Të të tënë? Tup, tup. Që e ka thënë asa ishës? Ikë se ma ka prirë shumë qefin aja. Kush? Që a thetje? Që e ka thënë kush? Asa ishës. Që e ka thënë? Qëka? A qarë? Po dhe? A dhe dhe? Jo se ti. Kur që? Këtë në supermenit. Jo, Batman ishë Superman. A ti, mgo më rallu, se. Qa ti? Edhe Batman i, a ti Spider-Manit, ha? Qa ti, pës. Ti qa? Edhe Batman i, ha? Qa ti ka dhamë pës. Po prap. Shiko.
po si fjet ati të Kërbati e më? Është e i momenti kërës di se... Po dhe edhe u qova. Nuk fjet e farë? Ti ishe kom... Po për në snowboarda? O zoti madhë, kjo nuk është normal. Ha? Kjo nuk është normal. Në letë flejmë qëmë të ne. Ose rri pa fol, e njef të lojen? Okej. Okay. Êshtë lojë shumë e bukur. Rri pa fol. E kam seriosisht. Ajde dhe, pa fol. Okej. Okay. Mund të kthesh edhe ti kështu si mua, për shumë. Po këtë vitja mune? Shumë mire une. Unë edhe një qka për të në të vunde dhe. Unë shumë mirë se bisejmë si më përqesim ta. Se ke lujt të lojën sot më më fare, nesër dhe video do të monitoroj. Nesër vë gati, ja. Se? Po, do vi nesër. Qa kemi bëti nesër? Do të të shofë nesër. Qa kemi bëti nesër? Se si... Da është. Se si... E shkëmë më kryt. Se si... Dhe në polë, ba. Se si vën gritje. Bravo. E shikon? E se ka? Pse sot du të lërë bashkë të doja? Kuptoj? Nga që zdoja. A në nesër doja. Nga nesër zdoja, së nesër si duket. Dhe që këma ishë, po... Mikrofonë, po ta lënë që këtu se po më vrisë të kurizë. O, zotim. Luta ishte të barku. Me që se unë jam të pësuar shumë. Më tha, ajti me lërë i krevatin, sot. Shumë e. Dishon. Ta respekto. Ta respekto. Gjë ke mikrofonin. Po se po më vrisi e nga të grafon. Po në kërë. O zoti ma. A po të zëmë? Kënë. Qa tha? Në reforti 63. Po e në të minë. Qa kërkonë? Cigaret, meri mërë bardit aty. Ma se të bërë, a bërën bardit, a bërën. Se të bërë. Meri e një bardit. O, bërë një bërë. Të gjithë se do nga përja shtosh. Stadion i vazhdar. Ta e rritarë që po hyrën pra zonja të zhutri. Ja sportistë dhe pak dhe pak. Të vitu. Të zbërë më të rëndë. Oma jema.
Că eu știu, ne-ai chemit Domnul și Părintele și mă... Mă, că la urmă, și mi-a pas mă, dar mă, și să jumne. Pa, mă, că trebuie să stă. Pa, să bază, să te zic.